Këtë të premte, qendra e qytetit të Gjilanit ishte më e zhurmshme se kur më parë. Kjo pasi prodhues të shumtë nga Ana Morava kishin zënë tendat e tyre për t'i vendosur më pas produktet vendore nga më të ndryshmet. Nën organizimin e Agjencionit për Zhvillim Rajonal Lindje dhe Komunës së Gjilanit, me mbështetje të zyrës së Bashkimit Evropian, është hapur sot panairi regional vjeshtor i ndërmarrësisë. Drejtoresha e RDA-s në Gjilan, Valbona Tahiri, me rastin e hapjes së panairit të ndërmarrësisë, tha se kjo është një mundësi shtesë për bizneset e vogla dhe të mesme që të rriten e të krijojnë ura lidhse mes vete për të nxitur shitjen e produkteve të prodhuara në Gjilan dhe Ana Moravë. Kurse kryetari Gjilanit Lutfi Aziri ka konfirmuar vazhdimin e mbështetjes për ndërmarrësinë dhe prodhimet vendore në përgjithësi, duke theksuar se vetë produktet e shfaqura tregojnë se qytetarët e këtij regioni janë punëtorë të mëdhenj. Prodhimet që janë mbi bazë të biznesit familjar, bizneseve të mëdha, mesme dhe të mëdha të komunës Gjilanit, që tashmë janë brand edhe i Kosovës jashtë, por ne krenomi brenda Kosovës, tonë është brand i Gjilanit, Made in Gjilan. Medin Ana Morava, sa i përket prodhimeve që lidhen me pemë, që lidhen me industrinë e përpunimit të ushqimit, lidhen me industrinë e përpunimit mishit, kove të fundit dhe aktivitetet tjera të biznisore që Komuna Gjilanit po njëhet. Kurse përfaqësuesi i zyrës së BE-s në Kosovë, Mia Pezel, tha se ende mbetet një sfide madhe për bizneset në vend, por megjithatë mbështetja nuk do të mungojë, sikurse po ndihmohen edhe bizneset të tjera në vendet fqinje. The agreement offers numerous opportunities to Kosovo businesses and citizens, but its full potential can only be exploited. Prodhimet e Kosovës ende nuk janë prezente sa duhet në tregun e shteteve fqinje. Kërkoj angazhimin e të gjitha instancave shtetërore për mbështetjen e bizneseve që eksportojnë prodhime jashtë vendit. Produktet vendore janë gjithmonë të mirëseardhura dhe konsumatorët duhet të kenë besim. Prandaj edhe Bashkimi Evropian përmes programeve të caktuara shpesh ndihmon bizneset e vogla për veprimtari të suksesshme në treg, por duhet të krijohet e suportohet edhe në qëndrueshmërinë e tyre. Ndërsa Mrika Masula, kryeqefe ekzekutive e Ardas, përgëzoi për organizimin e kësaj ngjarje të grumbullimit të bizneseve, duke vlerësuar atë si mundësi të mirë për promovimin e produkteve, për çka pati edhe një mesazh për konsumatorët vendor. Pra, ky panair është një mundësi e veçantë për prodhuesit nga rajoni Lindje, ekonomik Lindje, që të bëhen bashkë në një vend të vetëm të ekspozojnë dhe shesin produktet e tyre, por edhe të vendosin kontakte me njëri tjetrin dhe eventualisht të diskutojnë për bashkëpunim në të ardhmen. Vetëm duke i përdorur blerë prodhimet tona vendore, atëherë do të kemi zhvillim, ndikim impakt në zhvillimin e ekonomisë vendore. Kryetari Aziri me bashkëpunëtorë dhe organizatorët vizituan tendat e vendosura para objektit të ekzekutivit, në të cilat prodhuesit kishin vendosur produkte të ndryshme ushqimore, produkte të qumshtit, verëra, ëmbëlsira, ushqime tradicionale, kurse nuk munguan as artizanatet, veshjet me pundore, bijuteri dhe të tjera. Recep Hasani, bletar nga Dardana, tha se panajire të tila janë të mirë se ardhura, gjersa theksoj se ka interesim për produktet e bletës. Panajret janë jashtëzakonisht mirësarën për çdo ndërmarrës. Por ndryshe këto çdo vjet ne aftojnë dhe i falenderojmë organizatorit edhe këto ndikojnë pozitivisht të këbjetarës të mos të prodhust që të arisin dhe të ngrisin kvalitetet edhe kvantitetet e tyre në të ardhme. Qytetarët janë interesum shumë se janë antibakterial edhe përshof paka shumë interesimi gjilanas është prezent dhe kanë dëshirë të shohin prodhimet e bletës, po pak a shumë janë të nguru se çmimet vërtet janë pak të shtrejta. 1 kg mjalt kushton 10 euro. Për të shfaqur produktet e saj e që ishin të gjitha pundore në panajir ishte edhe Violeta Jankovic nga fshati Kufs e Ullët, e cila punon bijuteri të ndryshme varësisht kërkesës dhe me porosi. Ja proizvodim izradu nakita. Radim veç godinu dana. Tash e një vit punoj vath, bylyzyk dhe çardo bijuteri të tjera me porosi. Kushdo mund të vi me modele dhe kërkesa të veçanta të bëj porosi në fshatin Kufc. Pastaj unë punoj sipas kërkesës dhe me material që furnizohem në Prishtinë dhe Beograd. Secili punimi im është unik, prandaj më ka shtyrë të vazhdoj me këto prodhime, sepse të jep mundësi të ndryshosh dhe të provosh vazhdimisht. Është vetëm viti i parë dhe po më ecë mirë. Mund të rritet edhe më shumë.
Për 2 ditë me radhë, prodhuesit nga të gjitha komunat e regionit të lindjes do të ekspozojnë produktet e tyre ushqimore të bujqësisë, artizanate, biznesit dhe ndërmarrësive në sektor të ndryshëm, e që këtë mund ta shfrytëzojnë si mundësi të krijimit të urave lidhëse dhe bashkëpunimit e promovimit të prodhimeve.